Fisnik Syla betohet, nëse nuk ja japin çmimin e madh, do t'i jap Luizit 100.000 euro. Populariteti Luizit ka ngritur një pikpyetje të madhe. Ai është ende brenda në shtëpi, por jashtë ka qindra oferta nga persona anonime ose publik që duan t'i dhurojnë këngëtarit. Si në rastin e Fisnik Sylës, i cili nëpërmjet Instagrami ka folur me ndjekësit e tij për një pyetje. Përshëndetje një herë. Dua të përshëndesësh Luizin. Fisniku përgjigjet. Luiz Kingu, nëse nuk e japim çmimin e madh, ju betohem se du me jap 100.000 euro Luizit. Do e bëj edhe publike, ka thonë ai.